Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka siguruar prova të reja që tregojnë për fshirjen e Igli Haxhiajit, efektive i antiterrorit, në trafikun ndërkombëtar të kokainës dhe heroinës. Sipas dosjes hetimore të SPAK, Igli Haxhiaj ka pasur komunikime të vazhdueshme me anëtar të grupit të Elvis Doçit përmes platformës së koduar Sky CC, duke diskutuar çmimet e kokainës në tregjet e Holandës, Rotterdamit dhe Barcelonës. Mesazhet e zbardhura tregojnë se ai merrte oferta për sasitë e drogës për provë, por në kushtin e pagesës paraprake. Haxhiaj gjithashtu negocionte transportin e drogës drejt Shqipërisë dhe marrëdhëniet me grupe të tjera kriminale, duke bërë të qartë përfshirjen e tij aktive dhe të drejt për drejt në trafikun ndërkombëtar. Hetimet e SPAK-ut zbulojnë edhe një nivel të thellë bashkëpunimi me individë të tjerë të lidhur me rrjetin kriminal. Komunikimet me Denis Miftiun tregojnë kërkesa për pagesa prej 15.000 eurosh për shpërndarjen e informacionit të policisë, ndërsa Haxhiaj ka kërcënuar indirekt për pasoja ndaj familjarëve të tij, duke treguar për fshirjen e tij në korrupsion dhe shfrytëzimin e pozicionit zyrtar për përfitime personale. Në bashkëpunim me autoritetet italiane dhe zvicerane, SPAK ka mundur të godasë një pjesë të grupit të strukturuar të drejtuar nga Elvis Doçi, duke ndërprerë pjesërisht rrjedhën e trafikut të drogës, që sipas hetimeve ka përfshirë të paktën 1.3 ton kokainë të trafikuar nga Amerika e Jugut drejt Europës. Hetimet vijojnë për të identifikuar persona të tjerë të përfshirë dhe për të dokumentuar të gjithë aktivitetin kriminal të rrjetit, duke përfshirë lidhjen dhe trafikantët ndërkombëtar dhe oficerë të tjerë të dyshuar në Shqipëri.